që ka punë për të bërë pa fund, qoftë nga strukturat lokale, qoftë nga strukturat. Po, shumë është bërë, ka dhe shumë për të bërë. Megjithatë, ne kontaktuam ditën e djeshme shoqatën e Horekës, bare dhe restorante kryesisht, pa hotelerin, dhe mbi të gjitha kontaktuam me importuesit më të mëdhenj të pijeve alkolike dhe jo alkolike në Shqipëri, të cilët na thonë që ky sezon, ndoshta edhe se tregtarët janë çik kështu të poshtër vet, por na thonë që krahasohet me 97-ën për nga niveli i konsumit. Se, se kemi kaq shumë turistë të cilët konsumojnë kaq pak. Të njëjtën gjë thonë na thanë fermerët në këtë studio, të cilët nuk po i aksesojnë dot Horekën si furnitor të tyre. E që të thua që nuk ka konsum të pijeve alkoholike, kjo është diçka që vetëm nëse e kalojnë nga gardhi dhe mund të thonë... Ta shi, ma beso mua që i njofë mirë gjithë importuesit e verës në Shqipëri. Ta theme me ndërshmëri personale këtë. Si një fan si verës. Ish fan si verës. Aqë më tepër që shumë struktura akomoduse po këthe në opcionin all inclusive, konsumi i alkoolit është për qef. Ani të gjithë turistët që akomodojnë në hotele me opcionin all inclusive, e kam palimit që që nuk pajtojmë me komendet e pijeve alkoolike që është në rëndje. Palimit. Që ka tonin nga dera, thuaj që ti numërojnë të amë. E qartë, da akortë. Seferi, për ju, ka një paradoks të tilë, shumë akomodim pa konsum? Konsumi all, pra, sistemi i hotelerit... Tre hoteli kemi me all inclusive në Shqipëri, nuk është se po... Tu doja të ndalesha. All inclusive nuk është se u jep letemi të drejten e pijeve të importit, apo pijeve letemi. Aty zakonisht vjen apetisht është në gjithë botën, vjen niveli më i ullët i zëlloj pijeve. Zëlloj pijeve nuk duhet teme dhe ushqimit, se është tjetër pranë. Por, kërësisht vinë letemi më të doptat cilat nuk mendoj se asë klasifikohen atyhyn të këto që të shtrentat që pritëshmërit janë që po bëjmë import matë të tjerë me ratë. Por, si se thash, edhe në fillim, duhet bëjtë një lidhje. Pra, është një disiplin e vetme, është multidisciplin, pra multidisciplinar. Ne duhet, paralelisht me turizmin, duhet të subvencionojmë edhe përverët, kujësin, pra nëse që kemi kaq njerëz dhe tjerë me radhë. Pra ne duhet në bështesim edhe prodhuesit vendor për të prodhuar ose për të mundësuar këtyre turistëve ushqimi në çdo lloj forme. Gjëre cila, fatkeqësisht, para disa muajsh, pra Bashkimi Evropian ndërpreu edhe mbështetjet, subvencionet e bujqësis. Pra kjo lidhet drejt për drejt edhe me turizmi. Pra sepse kishte nota mosbesimi në raport se si shpërndareshin edhe se si jepeshin këto fondet akorduara nga Bashkimi Evropian. Tu është një tjetër dilem, tjetër sepse si që thash, nga që kundështojmë duket si kur ne nuk duam që të kemi, ne duam që të kemi, po për të patur një turizm të mirëfidh duhet funksionoj të gjithë halkat e ekonomisë, duke filluar pëse jo edhe nga bujqësia, edhe nga gjithçka tjetër që ne kemi nevojë. Ndërsa, në lidhje me importet apo eksportet, kryesisht ne jemi vënd që bazohemi në gjithçka, në